8 gardian të burgut të Drenovës janë shkarkuar nga detyra pasi nuk ishin paguar energjinë elektrike prej disa muajsh. Shkarkimi punonjësve të burgut është komunikuar sot nga Ministria e Drejtësisë pas verifikimit të OSHE-s, ku ata figuronin debitor. Vlera e debisë arrin në 5 milion lekë të vjetra, ndërkohë burime nga drejtoria e policisë së Korçës bëjnë dije se pritet shkarkime edhe në radhët e policisë në Rankqarku. Sipas informacioneve paraprake, 70 policë nuk i kanë paguar faturat prej vitesh.